Kjo është shtëpia e ikonës së muzikës së lehtë shqiptare Vaçezela, e cila është grabitur nga persona të cilët ende janë të paidentifikuar nga policia e shtetit. Sipas të dhënave të policisë në shtëpinë e Vaçezelës në Tiranë, e cila është ndarë nga jeta në shkurt të vitit 2014, janë vjedhur një laptop, medalje, ora bashortit me një vlerë të konsiderueshme, si dhe disa bijuteri. Fqinja dhe mikja familjes prej 40 vitesh, Fatbardha Konduri, thot se vjedhja u konstatua nga e motra, e cila kujdesej për shtëpin. Konduri dënon këtë akt të shëmtuar, pasi fotografi dhe disa prej objekteve të shtëpis u gjetën për tokë. Të Tiranës nuk e di, do më thomu në qëndër. Pra erdi, filja, bëri që ta hapte derën, ajo ishte si e hapër dhe u hapë vetë. A e fjatë, në atë kohë filloj ajo duke bërtitur, dollën e të gjithë që ishim, u futon brënda, u futon ato të policisë që erdhën, erdhën në moment, por që aty i kishin shkatruar si që e pamre nga jashtë, poshtë, do me thënë, kishin hedhu të gjithë fotografiat të Vaçes, që ishin sipër, mbulesat e divaneve se i hidhnin që si qarqaf nga sipër, që mos marim plur, se i shkon të vazhdimisht kjo, për dit gati. A dit që s'shkoj, a dit i ndovi. Të dy motrat ato rrin me qelës vargë e kontrollojnë, me 2-3 herë kur ikin, kthehen nga shkallët, hypin lartë dhe e kontrollojnë. Se si është puna, pasaj nuk e di. Ajo bën apel se kjo shtëpi duhet të kthehej në muze nga shteti shqiptar, në respekt të vlerave të veçanta të këngëtarës së mirë njohur. Mendoni që ajo shtëpi meriton të kthehet në një muze? Po sigurisht, Vaçja është ikon. Për ne ikon. Për atë. Unë jam rritur me të se kam ardhur nuse këtu edhe ajo më kam bajtur shumë afër. Me thënë të drejtën, ne bënim shumë si familje, do me thënë të gjithë shkalla. Po nga që hiku së mura ajo, hikën dhe njerëzit u hapën rrugët edhe mbetëm tre familje. Me motrat ke kontakt? Pa tjetër, hyme, dalim e bëjmë vina to këtu. Por pas kësaj ngjarje, zonja thot sa jo ka frikë se vjedhjet mund të përsëriten sërish. Dalin ato, hajdutrit. Më vjen keq të them maksimalen të marin ato të fundit. Mirë asaj që ishte me emër, kupto, ikon, edhe ne mund tash i kisha kam frikë. Me thënë të drejtën kam frikë tani, unë bëllë qelërsin, e derë se unë deri tani e lija hapur. Vjedhja shtëpisë së Vaçezelës u konstatua një ditë më parë. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.